Jo njerëz, këtu proja, edhe kena me luru me këtë nubin. Edhe të këshyru, edhe kush është ma pro? Dije që më proja. Kështë që mos fulim, edhe të lojna rezultatin të full të fletë vetëm. Edhe, vishë më shakëna me luru? Vishë më karabinjera për bërë? Zdi me luru. Dhe kërë, unë për thëmë, po. Edhe. You can shake on it, edhe, you can go like a loser. Ah, da, da, s'ma shpejt. Great room. Look, great room. Oj, me karabinjer dojt? Vesh një onë a dyja, një onë bebir. Ka cëlla? Me karabinjer jena vet. Ka që kjo t'mina, këqëre? Ale t'i ka e gjafa, ale. Në rika e majt. T'ja t'i ka e gjafa, në rika e majt. Në një akar. Ale t'i ka e gjafa, let's go. Bume? Sko, a? Sko, jo. Oh, baby. Oh, for the most. Yeah, I just got to go and die, look. Oh, now oh. Oh. Is it? Why did you get this? Oh, so much. The blue team has scored the first time. Okay, you're just luck. No, I'm luck. I'm not lucky. Thanks to the Superman, I'm just going to push it. A nuk më qështë të kam për ovna. Oh, shit! Oh, qo ki, a e mirë, a përgjë me gju. A nuk ishone, talun që nërë. Reloading! A nuk reloading! E, s'ko kështë në bjerë? Ty, s'ko kështë në gjë? Oh, reloading, reloading! Bjerë më shëbama, bjerë. Bjerë. Oh, shit! Oh, come on, bro! You just have good luck, bro. Yes? I swear, we have 8 minutes. Bro, must move back on the other side. What's that, bro? Oh, shit. Move him back. Oh, shit! What? Oh, shit! More comfy. Some juice. Some juice. As much juice as you can, as much control as you can. Can I control as much as you can? Oh, come on, bro. Oh, beer control as much as you can. Oh, beer. I need to spray that coffee glass into the pot, Masha. What? What's the right? I can book a trip to Barcelona. You. Put deck, man. Qërë, po shë alojnë qërë, vesh qërë. Rëki, njerë. O, birë lagdi, po shë alojnë lagdi. A, një birë më shumë me të sëta. Së pëse, o, birë lagdi. A, mëre, qënë, mëre. Po shët! A, të më kam pero. Think. A, pëshet, birë, më pëtëm. A, qënë me da bagre? A, jo, vile. Se tani s'kina që shë abedin. Musë më ardhëm e se, musë bëmët. Qa hama mirë të bo mërdoj? A përshe brez për kam në vend. Ku një vre? Ramadan të tire! Shes! Bo ku jetë? O bekir, o bekir! O hali lodin! O bje mua që pëm gjun, o bje pasha alojnë. Së mu po, bje, a përshe... O bje lak, pas... O bje që shetë të jetë, one! Redi. Shit. Come on, bro. You will see, my friend. Correct me now.
Right now, I think I'm not okay because my thing is fucking glitching. Bro. My controller is from third person. You will see right now, my friend. You will see. You will die in no second. Adre be bir del. Adre bir sonra dal kur del ki. Hadi bir hadi. No mercy! Hani biz normal kalabı niye intiler? Onun kaç. Çatım da sen mahçı. O bir. Uf. Kavesi bu şkoy tane kabe. Sefri ki şkoy tane kabe. Dön ki. Açara bre! Monster movement! Devinio! Levine is the best. Half of the match is over. And the blue team is in the lead. Hadi bir hadi musun rea fi kampera aski bu. Oh, control in the known. Expire! Bre bre! Şimdi pam pam pam. Leve bir boş alan. Bre ki ner ner. Uuu, kumar ol. Uuu, pastan yalla. Killed! Oh, bir beş musun sen zeyt ve kurdun zeyme hem ki. Bir large bakan dışarı. Нет! Все, айде. Пуа. Все, лаг ви паша нонека. Killing spree for the blue team! Ви паша нонен лаком. Ви е в дома дво, ви е в тим люте. А по нему люте. Ти си тим люте. Попом, где же би с ямом, я бе? Айо эс, бе, диска, айо эс, бомбет. Элю ищу мир болтаксионе, бе, бирте, бе, с ямом. О! Almost dead, almost dead. Ecco bro. No mercy. Come scritto giù là, adesso. Bir paşa Allah'ın lag bakın paşa. Cover me. Sırf bir paran. Paşa Allah'ın lag bakın bir çay. Şurada bir. Reloading. Abi zalim. Oh. Dead. Basta non lo fai laga. Guarda che sto campero. Allora mo scherta, c'è boss sicuro. Io boss sicuro che lo pia per noli. Io ho bisogno sto cirio, anche non c'è. Come mare farò ci. Un po' di giù. Expired. È pure un bro che fiato, cool. Cover me. Allah, go bitch, go bitch, la cosa. Çöre mu farklı mı gibi? Çöre. Kes bak var, 3 milimetre. Bir hata Allah'ın işte bir yaşayın da bol. Nice shot! Çi. Valla bu diç üç milimetre ise. Sitar şu diç üç milimetre. Bu yüzü canlı, çi bu mü? Abi sen ben boy bumen dur. Ama ben boy bumen dur. Birë më su kamperau. Që është një për të mobi që të më sufitu birë në minë më kamperau. Cover me! Më të gjëmë krejtë e kamperë. Target down! Që më më bostë për ndruat, valla! Këta një gjëmë që të që kamperau. A më që ke pengë birë, që një kam në asho. Kam në shohë për në këmë. Kam në menu se nuk, pa për i me, valla. No mercy. Më kanë ngjitur. Ti je sigurt të mysh një shogani al gjinjal shon në telefon. Sa gjë. Oh, çau bëre. Oh my friend, you don't know what is going on. Hadi bekir, aa bekir. Ne çem do bëj? Aa valla. Ti hadi ti yapım, çe çe do bëj. Enemy down! Cover me! Abi, I'm going to go. I'm going to go. Oh, but you're going to go. I'm going to go. I'm going to go. I'm going to go. Oh, shit! Oh! Helmet, trash, compose, my boy!
Не, ни въобще, а петинте. Kill! What's from Jim Bram? Reloading! Бе, кей, мус му камперал, бе. Йо, бре, бир, веч пак се, кешто е. А, те бери лут, ако не. Кашфаль, о, ши. The red team leads with 30 seconds left. Oh, oh, oh. Enemy down. Do I come for over to? Kunios run. No mercy. Okay, Blue team victory. Eku ki poshanoj. Çto kurtë njerëz për një aden because they are lucky. Yes. Po mënova çiki qiona tjetër po vjen. Pashallojm po mënova sa sa po mënova. Pashanon po. Unë mënova që vjen kënaqë. Heron. Good luck for the next match, you thoin. Aden. Ju rumin tjetër sobi bëjmë. Just go on easy, bro. 150 lojka. 150 lojka. Si ti bujna? Kena rumin tjetër. Kena rumin tjetër edhe him të këshirëm. Tane e qilëm edhe na i rum tjetër luina me Juve në Zidane. Juve në Zidane.